Përshëndetje të nderuar miq të gazetës Lajm dhe Lajm TV, jemi së bashku në emisionin e radhës në pika e takimit. Sot unë kam nderin dhe privilegjin që për mysafir të kem zotri Abduladi Vejselin, ish deputet, ish kryetar i Partisë për Prosperitet Demokratik dhe njohës shumë i mirë i proceseve politike në vendin tonë dhe më gjerë. Zotri Vejseli, mirë se erdhët. Mirë se u gjetë. Ju përshëndes juve dhe shiqësit tuaj. Faleminderit. Ju keni qenë në politik mjaft aktiv si në fillimin e viteve të 90-ta, edhe pastaj, pas konfliktit të vitit 2001, keni qenë deputet për disa mandate radhazi, pasi që keni qenë edhe një nga figurat kryesore të politikës shqiptare në fillimin e viteve të 90-ta, deshta të flasim diçka më tepër për atë periudhë kur erdhi pluralizmi këtu në Maqedoni dhe shqiptarët i formuan më njëherë partitë e tyre politike, po në atë kohë sa ka qenë e vështirë për një politikan shqiptar që të merret me politikë dhe më gjithsesi cilat ishin kërkesat ose kohë, kërkesat politike të shqiptarëve. Po, gjithsesi se ish një mburje për shqiptarët kur u krijuan dhe u themeluan partitë politike shqiptare, sidomos Partia për Prosperitet Demokratik, si lëvizje kombëtare, jo si parti e cila përkrahej nga të gjithë shqiptarët e gjithë trevave shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Atëhershme, por kishte edhe një parti tjetër më të vogël që si korrigjuese, Partia Demokratike Popullore, që u kriju nga intelektualët dhe nga vetë Partia për Prosperitet Demokratik, që ti korrigjojnë bile zgjedhjet e para parlamentare ka qenë koalicioni PDP, do me thonë Partia për Prosperitet Demokratik dhe Partia Demokratike Popullore, dhe deputetët ishin të përbashkët dy partive. Por Partia për Prosperitet Demokratik doli si rrjedhoj e nënçmimit të shqiptarëve gjatë periudhës komuniste, shtypjes, vrasht në çdo sferë të jetës. Nuk flas vetëm për një sferë, sidomos arsimi, ju e dini se shkollat fillon të paralele të përzihen, kishin shtypje dhe trysni të madhe që paralelet janë të përzime, profesorët janë të përzim në gjuhë të ndryshme, pra donin që të nënvlerësonin shqiptarin në Republikën e Maqedonisë Veriut, pasi filloi edhe procedura e shkrirjes së autonomisë Kosovës nga ana e Miloševićit në atë kohë në Serbi, dhe nga i mlef i tepër të cilët kishin shqiptarët dhe kur rreth pluralizmi dhe Partia për Prosperitet Demokratik e pritën si një shpresë të ardhmes së shqiptarëve që do mund shqiptarët të realizojnë të drejtat e tyre në vendin e vet, ku kanë lind, ku jetojnë dhe ku do vdesin. Se ne Maqedoninë kemi thënë qish nga vitet 90-ta se Maqedonia është edhe shqiptarëve, se Maqedonia nuk mundet pa shqiptar. E vetmi rast është Maqedonia nuk mund të pavarësohej pa shqiptarët. Në qoftë se shqiptarët ishin kundër, ato kur nuk mund dashin nga dora e Miloševićit dhe Jugosllavisë atëhershme të cunguar për shkak se më dieshte se Kroacia dhe Slovenia po përgatitin konfederata apo ndarje kështu me radhë. Mirë po, Partia për Prosperitet Demokratik me të vërtet atë përkraje që e pati si lëvizje kombëtare, tentoi që t'i arrit, t'i realizoj ato aspiratët e shqiptarëve që i kishin, deri në momentin kur fillon ngulfatjet brenda, filloi egoizmi brenda se kush do jetë, fillon punojnë shërbimet e ndryshme slave që të shkatrojnë Partinë për Prosperitet Demokratik. Fillimisht për të bërë antar ka qenë jo antar i rëndomt, një përkrahës, një tifos, se çdo shqiptar ish Partia për Prosperitet Demokratik, thash ish lëvizje, por udhëheqësit e Partisë për Prosperitet Demokratik kanë pasur kontrole të ndryshme, shtypje të ndryshme nga pushteti i atëhershëm, se ende ndjehej ai shërbimi sekret i UDBA-s Jugosllavisë, ende ishte prezent në çdo republikë, po edhe në Republikën e Maqedonisë, po sidomos më shumë te shqiptarët, për shkak se i maltretonin, i nënshmonin dhe ashtu siç brenda 4 ditëve ato tentuan që të fillojnë edhe pas asaj. Por PPD-ja ishte, Partia për Prosperitet Demokratik ishte ajo rezistenca që u bënte aty në shërbime të ndryshme për t'i mbajtur, për t'i mbrojtur shqiptarët. Pse atëherë që qenë një kohë shumë e vështirë. Ne atëherë vepronin në një periudhë kur Kosova ishte okupuar.
Nuk i kishim si sot që kemi një Kosovë pavarur e pranume për gjithë shteteve botërore, evropiane, Amerike, shteteve tjera botërore. Kishim një Shqipëri të dalë nga komunizmi shumë i dobët, që s'kishin edhe bukë për ngranë. So unë kam pas rastin që shkojmë pas viteve 91 në Shqipëri me njerë në atë kohë dhe kishin një shtetë shqiptar që faktikisht nuk mund të dalë zot. Kishe një Kosovë të okupuar, qizmen sërbe kishe ende në Maqedoni dhe ne kemi pas një peshë të randë politike pa ndim, pa pas dë një ndim serioze. Thash Kosova si ishte Maqedoni, ato ishin, po ishin të okupume tjetra e pashvillume, me hallet e veta tjetra e pashvillume, dhe ne u kemi ndet balë, mund të them lirisht tash, slavo-macedonëve, po edhe slavëve në përgjithësi, se ende pse filloi ndamja e republikave, po ende Serbia i kontrollonte. Jo e mbani mend unë kur kam ardhur në Shkup si deputet, unë i kam pa ende në për autobuzat të Maqedonëve që ishin pjesë të ndërmarrjes publike për transport të Shkupit, ku fotografia e Miloševićit ishte e zaventuar me fotografinë e Titos, apo nuk ishte kërkuar fotografia e Gligorovit, por ishte Miloševićit. Do me thonë ata e banin vizavi shqiptarëve këtë punë, që donin që na tremnin dhe se këtu pas neve, pas Maqedonëve ekziston Miloševići, po ne pa pëk frike, me guxim, asush ne ka dhënë edhe Zoti dhe nana dhe baba, dhe ne ju kemi kundërvu këtyre politikave derisa erdhëm të stabilizohemi deri ditën e sotme, ja ku me tejkalim të periudhave shumë të rënda në kohët e para, dhe unë mendoj se pikërisht për këtë punë ju e dini se përgatitet për të mbrojtur shqiptarët i ka bërë edhe Partia për Prosperitet Demokratik edhe më herët, prandaj ka pas edhe të burgosur, ka qenë burgosur sekretari i parë i Partisë për Prosperitet Demokratik, zoti Mitat Emini, edhe pse ka qenë marrëveshja PPD presidencë, ku ishte atëherë zoti Gligorovi, që ishte një pro-Maqedon i mirë, po një anti-shqiptar i madh. Këtë mund të themi, po ishte një marrëveshje mes Partisë për Prosperitet Demokratik i autorizuar nga zoti Mitat Emini, që autorizoi zoti Mitat Emini dhe Gligorovi për mbrojtjen e Maqedonisë. Dhe ne atëherë mandej pas disa viteve, mbasi këto u qetësuan, u ratun për kultuqit e veta, kam burgos sekretarin e partisë atëhershme, është nonsens, Mitat Emini, zoti Mitat Emini, i cili ka bërë shumë vite burg, po edhe bashkëpunëtorët e tij të tjerë, që faktikisht jemi munduar dhe kemi harxuar shumë mund për të mbrojt intereset shqiptarëve, qytetarëve shqiptar, ta mbrojt interesin në çdo sferë, në arsim, në shëndetësinë, kulturën, politikë, kështu me radhë. Po nuk ka qenë lehtë në atë kohë të jesh pjesë e Partisë për Prosperitet Demokratik, nuk është qenë lehtë një të jesh shqiptar. Po blemo të organizohesh në parti politike që Maqedonëse u dukeshte çka është u bë, është u nda shteti. Po ne të kishim desh të ndajmë shtetet, të ndashim moti. Sikur ata nuk i pranonin kërkesat e shqiptarëve për të qenë qytetarë të barabartë. Asesi aty nuk u hinte në kokë e punë, dhe prandaj ne në shumë biseda si parti që kemi pas, se kemi qenë pjesë e një qeveri teknike, madje kemi qenë pjesë e koalicionit qeveritar për të bërë qeverim, për të pas një qeveri, dhe ato me insistimin e faktorit ndërkombëtar. PPD ka qenë pjesë e institucioneve të Maqedonisë, dhe ne kemi bërë përpjekje që t'i zgjidhim problemet, për shkak se ne e dim se atë kohë e përdorshim shumë se Kushtetuta e vitit 74 u jepte drejta të gjithë, jo vetëm kombeve, atë quheshin kombe dhe komsi, të barabarta në çdo sferë të jetës. Por ajo Maqedonët kur erdhën mendonin se Maqedonia ishte tyre dhe ato janë padron të këtij shteti, duke eliminuar shqiptarët, se të tjerët nuk i zishin për shkak se ishin me përqindje shumë të vogla, shqiptarët ishin numri më i madh i komunitetit jo shumicë. Dhe ato tentonin që matutje të vazhdojnë që të sundojnë me Maqedoninë sikur ne nuk jemi kërkushi. Dhe aty kemi pas probleme, dhe ne kemi dhënë për herë zgjidhje. Ne nuk kemi dhënë vetëm deklarata fiktive apo deklarata vetëm sa
ta themi, por to I kemi thënë edhe në institucionet të shtetit, qeveria, në parlament dhe gjitha institucionet tjera ku arrihet ajo barazia qytetare nacionale në sistemin në vetë brenda sistemit. Me po unë mendoj se veshji këtyne ka qenë I shurdhë dhe I kanë qenë të padëgjueshëm. Para atës nuk mund ta paramendoni se shqiptari mund shkollohet, shqiptari s'kishte universitete, shqiptari s'kishte shkollat mesme. Ne kemi bërë përpjekje që njëherë ti eliminojmë përzierjet e klasave që në arsim vetëm serën paralelet e përzime që kanë qenë me Maqedonën, që na kanë dhënë profesorët Maqedonë, nuk kanë dhënë nxënësve shqiptar, ose vetëm ne kemi pas ne për të hapur një paralele në gjuhën shqipe në gjimnazin e Tetovës, kemi desh ta lutim me mujë të tërë një ministër siç ka qenë atëherë Blazhi Aristovski, që një zavens kryeministër dhe një tash edhe Dimit Kallajgjeva, I ka marru edhe emra, ta lutim për hapjen e një paralele në gjuhën shqipe. Ne kemi pas vërtet kemi qenë 24/7 në punë, në aktivitet, vetëm për ta siguru, jo për ta ngrit, por për ta siguru elementin shqiptar, popullin shqiptar në përgjithësi. Partia për Prosperitet Demokratik nuk ka pas beneficiane, ka pas vetëm sakrifica. Këtë a thëmë me përgjithësi të ndëgjojnë të gjithë, për shkak se kemi qenë pare që kemi thënë akullin. Nuk ka pas shqiptarë në për institucione, shqiptarët e parë që kanë hyrë në institucione kanë qenë shqiptarët e PPD-s, por ama njerëz të përgatitun, njerëz që kanë mund të përballojnë detyrave, që kanë mund të përballojnë funksionarëve Maqedonës, të cilët ishin më të dobët se shqiptarët. Ka ditë Partia për Prosperitet Demokratik t'i zgjedh kuadrat. Dhe më e fundit, kjo është edhe partia që ka bërë, ne nuk kemi tash që njeriu t'i gjejmë punë. Po kemi shkuar që punës t'i gjejmë njeri adekuat I cili do ta kryejë detyrën me nder dhe do t'i mbroj interesat atij që e përfaqëson, interesat e shqiptarëve. Kemi marrë pjesë edhe në qeveri, edhe në parlament dhe gjitha institucionet, por ama shqiptarizmin se kemi nxjerr nga goja, me atë kemi luftuar dhe kemi thënë. Ne e dimë se punët nuk zgjidhen për një ditë, por hap basapi, step by step, t'i bëjmë, t'i rregullojmë. Me po politika Maqedoni ishte shumë anti-shqiptare dhe ata mendojshin se duke I fut punët të pasdjedhura në tepik dhe jo të zgjidhen në tavolinë, arritëm që të vije deri te lufta e 2001-shit, që është si pasojë e mos dëgjshmërisë dhe mos respektimit të Maqedonës brenda shqiptarëve dhe të nënshmimit të shqiptarëve nga ana e Maqedonasve, kush tjetër. Pra ka pas funksionar të anti-shqiptar, të edukum në atë komunizmin jugoslav, por një komunizëm ekstrem, të cilët mendoni se Maqedonët janë ata të cilët duhet vendosin për gjithçka, jo qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Tani PPD-ja ishte si një lëvizje popullore, ishte edhe kështu partita quhen patriotike, mirë po fatkeqësisht në vitin 1994 ndodhi edhe ajo përçarja e madhe në PPD. Tani ndoshta mund të thuhet se edhe ajo përçarje ka ardhur si pasojë e pluralizmit, sepse ndoshta ka qenë e shëndetshme që të krijon edhe parti tjera, mirë po nga ana tjetër nuk ka dyshim se edhe vetë elitat politike maqedonase kanë qenë të interesuara që ta dobësojnë faktorin politik shqiptar. Mirë po ka edhe disa zëra të tjerë që thonë se deri te përçarja ka ardhur edhe si pasojë e ndërhyrjes ta quajt shteti shqiptar, më saktësisht të Partisë Demokratike të Sali Berishës. Sa janë, domethënë, janë këto teori. Ajo që dihet se maqedonasit kanë qenë të interesuar që ta përçajnë, mirë po këto pjesë tjera janë vetëm kështu teori konspirative apo ka edhe diçka të vërtetë? Diçka ka teori konspirative, por shumë çka ka të vërtetë. Është e vërtetë se atëherë ekzistonin dy parti politike shqiptare. Partia për Prosperitet Demokratik si avangard, si parti e madhe dhe një parti më e vogël, Partia Demokratike Popullore, sidomos pa ndonjë infrastrukturë të shpërndar, po si një parti që mblidhte intelektual, aktivist, njerëz të devotshëm në radhat e saj dhe ishim dy parti politike.
Përçarja e PPD-s ndodhi për shkak se kështu dashtën shërbimet e ndryshme maqedone, po edhe serbe, që ende ekzistonin në Maqedoni, ishin tu prezente, edhe pse Maqedonia ishte shtet i pavarur, po shërbimet serbe ishin në Maqedoni dhe ata e kontrollonin Maqedoni dhe funksionarët dhe politikanët maqedonës. Ata nuk kishin dorë dhe nuk mund ta kontrollojnë vetëm Partinë për Prosperitet Demokratik, funksionarët e Partisë për Prosperitet Demokratik, të cilët ishin njerëz me arsye, njerëz të edukuar, njerëz shkolluar, njerëz të cilët kishin shumë përvojë në jetën politike, edhe në për shkak se ata kanë qenë të atakuar gjithmonë nga pushteti jugosllav, dhe ata kishin bëshin një rezistencë shërbimeve edhe maqedone edhe serbe. Dhe ata gjetën mënyra të ndryshme për të gjetë njerëz për ta përçarë Partinë për Prosperitet Demokratik, që ishte një mëkat i madh që u përça ajo parti, për shkak se ishte një shtyllë kryesore, jo vetëm si parti, por shtylla kryesore që mbi kurrizin e saj mbante popullin shqiptar. Dhe gjetën do njerëz, do individ, të cilët e ndan Partinë për Prosperitet Demokratik për interesa personale, çka kurrë këtu kontare, që dilshin dhe fliqin se ne do ta bëjmë këtë, do ta bëjmë atë, ma në fund të pas, ata ishin vetëm për përfitime materiale personale që e din njerëzit gjithë në kohën e Lupçe Gërgeskit dhe Thaqit Xhaferit, nuk e dim kush ishin, kush ish kryetari i asaj partie, por këtu ka një të vërtetë se atëherë qeveria e Sali Berishës e ka ndihmuar grupin, mund të them grupin që donte ta shkatroj Partinë për Prosperitet Demokratik, që mandej më vonë quhet Partia Demokratike Shqiptare. Ato kanë pas një ndihmë për shkak se Partia Demokratike në krye me Sali Berishën, në atë kohë në një emision e kam parë ku ka thonë se e pranon gabimin që është përzi në Maqedoninë, në Republikën e Maqedonisë, por e kanë dezinformuar në atë kohë se pas ka një grup intelektualësh shqiptar të cilët duan ta korrigjojnë punën e udhëheqësisë së PPD-s, Partisë për Prosperitet Demokratik, dhe ai atëherë u kanë ndihmu me vetdije që dimën e TVSH-ja vetëm proklamonte grupin e ndar nga Partia për Prosperitet Demokratik, e cila mlodhi në vete, mund të them, gjithçka që nuk i takonte një shqiptari, po e ban atë punë, por unë mendoj se ajo është ndarja e Partisë për Prosperitet Demokratik është si një rezultat i udhbës, lirisht serbe dhe maqedone, që e pranojnë edhe disa funksionar maqedon që kanë qenë atë kohë, se e kanë kriju një parti tjetër të ndarë nga PPD-ja për ta dobësu PPD-n për shkak se s'mund t'i rezistojnë, edhe Maqedonë s'mund t'i rezistojnë punës që bën PPD-ja për interesin e kombit vetë, se neve në kanë zgjedhë shqiptarët dhe ne mbrojmë interesat, promovojmë dhe mbrojmë interesat e shqiptarëve. Kjo ishte, kështu duhet jetë edhe ditën e sotme. Nëse të ka zgjedhë ti shqiptari, ashtu siç ka qenë atëherë duhet jetë edhe sot. Tani ti marrim kështu kronologjikisht gjërat, vim deri te viti 2001, si e thatë edhe ju pak më herët se shqiptarët pasi nuk arritën në mënyrë institucionale të i realizojnë të gjitha ato të drejtat, edhe pastaj ishin të detyruar që t'i marrin edhe armët. Edhe konflikti viti 2001, atë i s'ka dyshim se luajti rolin pozitiv në përfaqësimin më të gjerë të shqiptarëve, apo një avancim, ndoshta jo është aq sa duhet, po një avancim të statusit juridik. Mirë po, nëse e shohim nga këndvështrimi i sotëm, nëse shohim tekstin e marrëveshjes së Ohrit, me këto drejta të cilat i kemi me marrëveshjen e Ohrit dhe me kushtetutën e vitit 2001. A mendoni se ndoshta kemi mundur të të nxjerrim diçka më tepër, ndoshta ndonjë të drejtë pak më tepër, sepse e shohim edhe sot se ende ekziston ky debati nëse jemi shtetformues, nuk jemi në grupin e pakicave, jo shqipe, s'është zyrtare. A mendoni se që në atë periudhë ndoshta është dashur të nxjerrim diçka më tepër? Po, unë do ndërlidhem pak edhe me periudhën para 2001, që dalte 2001 që t'jem më i qartë. Pse doli 2001? Ne, Partia për Prosperitet Demokratik, nga vitet 91 deri 98 ka qenë pjesë e pushtetit, që ka tentu që t'i mbaj dizginat popullore ndorë, frena ndorë t'i mbaj. 98-ën u ndru dhe Partia për Prosperitet Demokratik, edhe pse fituese e zgjedhjeve të shqiptarët, mbeti në opozitë dhe shkoi Partia Demokratike Shqiptare me më pak deputet, mori pjesë në qeverinë me VMRO DPMN, me Lupçe Gërgjeshkin, atëherë si kryetari i asaj partie.
Dhe filloi të shkatrohet çështja shqiptare. Atëherë janë filluar është bë kryqin votnë. Ato kanë tentuar Maqedon ta bëjnë edhe më herët, po se kemi leju. Dhe viti 98-99 ka filluar të bëhet kryqin votnë, që sot reflekton gjithë Shkupi dhe Maqedon thonë se Shkupi është qytetar i slavëve. Nuk është ashtu. Shkupi është shqiptarëve, ka qenë, ka një numër të madh shqiptarëve, gjithë tjerë që kanë ardhur Shkup kanë ardhur prej Maqedonisë, prej Mbretërisë, po s'është me rëndësi ajo. Atëherë nëse u kujtohet u bë pare dolën të hekurit dhe me kryq, të cilët ne kemi bë para në parlament, për PD-ja ishi opozitat, si ish pushtet, se derisa ishim në pushtet nuk i lejonim të çështje, as kryqin votnë, as rrugën Kërçov-Strug e kanë mbush me kryqe, bile në atë kohë që ne nuk lejoheshim përpara. Unë mund ndërtoj, ne nuk jemi kundër objekteve fetare. Ashtu si ndërtojmë xhamit, kemi dëshirë të ndërtojmë xhamit, edhe ato le të ndërtojnë kisha, po le të ndërtojnë në vendet ku duhet. Shkupi është i gjithëve, nuk është i njenit, por u ndërtu. Dhe shumë probleme tjera të aspektit që mbetën ngecën pas kalimit tonë në opozicië si PD dhe ardhjes së PD-s në krye të pushtetit, bashkë me VMRO të PMN, filloi çështja shqiptare të stagnoj. Ndoshta kishte një punësim më tepër, ndoshta kishte diçka, ndonjë mjet material për interes grupor, individual, partijak, nuk e di unë ka pas, por ama interesat kruciale, kombëtare, shqiptare mbetën dhe filluan të bijnë poshtë dhe mos realizohen. Ata që edhe bila ata iniciativa që i kishim ngrit ne, jo vetëm Maqedoni në parlament, po edhe me bashkinë ndërkombëtare, me OPSEN, me përfaqësuesit e ndryshëm amerikan, evropian, ndërkombëtare, gjitha, që i ngritëm iniciativat për barazinë e plot nacionale dhe qytetare në Republikën e Maqedonisë, ata filluan të ngecin dhe të shkojnë mbrapsht. Filluan të hecin me hapa mbas, domethënë filluam të humbim kohë. Atë që e kishim ngritur këtëra u bë bosh. Dhe duke i parë të qëllimet e këtyre të cilët tentojnë që Maqedoninë ta tregojnë si shtet vetëm i maqedonasve, atëherë ndodhi ajo që ndodhi, lufta e vitit 2001, e cila ishte pritshme. Dhe këtë punë e bën aktorët që ishin pushtet në atë kohë, por e bën edhe maqedonët që ishin me ne, që ne u kundërviheshim shumë, Kligorovit dhe kompanisë tij. Dhe ndodhi lufta e 2001-shit, krisi tentuan që ta mposhtin, që tentuan që të bëjnë mënyra shumë, të përdorin shumë mënyra për ja erdhët shkut, ja siç dalin edhe sot komandantë të ndryshëm dhe tregojnë po është çështje e tyre, por për ndalimin e asaj lufte insistuan edhe të huajt që dal ngadalë në Maqedoni të vetë paqja dhe të fillojë dialogu. Dhe mbas të interesit të faktorit ndërkombëtar, po deri në NATO, domethënë OSBE-ja, Këshilli, Unioni Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO, dhe filluan ata bisedimet të cilat i filluam në Shkup për sipari herë për përdorimin e gjuhës, për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat dhe shumë çështje tjera të cilat i tangonin shqiptarët. Dhe duke u marrë vesh dhe duke u kacafit partit pushtet, që e se tani po bënin ndonjë marrëveshje, atëherë ndërkombëtarët vendosën që 4 partitë më të mëdha të ulen dhe të bisedojnë për këtë çështje, që PD-ja insistonte edhe në atë kohë që edhe UÇK-ja le të jetë pjesë e bisedimeve, për shkak se ne mendonim se po fundit mund ta tregojmë edhe tash realitetin që ka qenë atëherë. Partitë politike humbën peshën në atë kohë. Ne ishim të zgjedhurit e popullit, të pranuar nga faktori ndërkombëtar, po peshën kryesore e kishin udhëheqësit e ushtrisë shërbimtare kombëtare, ne duhet ta themi kështu. Ne mund të thëshim gjithçka, po ata vendoshin për fatin e shqiptarëve ku filloi luftë. Pesha e tyre ka qenë e madhe. Fjala e tyre ka pak peshë. Dhe në marrëveshjen e Ohrit kemi ndër disa ditë, 2 javë më tepër, dhe ku tentuam që me lehtësimin që na dhanë ndërkombëtarë, lehtësuesit që i dërgoi Bashkia Ndërkombëtare, zoti Pardiu dhe Leotar, njëri nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tjetri nga Unioni Evropian, dhe filluam që t'i radhitim punët një nga një që të vim deri te ajo për të ndalë lufta për të kthyer paqja. Kjo ishte marrëveshja e Ohrit, ka qenë një dokument i cili në fund u nënshkrua nga gjithë liderët e partive politike, që ta ndalojnë luftën, ta sigurojnë paqen dhe ta ngrisin shqiptarët dhe qytetarët e Maqedonisë të jenë si të barabartë në të gjithë sferat e jetës.
Marrëveshja e Ohrit nuk i përfundoi të gjitha ato çështjet të cilit ishin të hapura. Mbet çështja e universitetit, çështje shumë e hapur, mbet çështja e policisë, çështje e hapur, çështja e kulturës, çështje e hapur, kurse çështja e gjuhës, përfaqësimi i drejtë janë çështje të mbyllura dhe marrëveshja e Ohrit e rregullon, e cila më vonë është bërë edhe pjesë e kushtetutës, e rregullon përdorimin e gjuhës shqipe si shqipja si gjuhë zyrtare në Maqedoni. Ne atëherë na ndalun, faktikisht ne i ndalun bisedat. Një ditë mëngjes, herët, u çum dhe shkum takimet i mbanim me Mbillën Biljana, isha unë, përfaqësuesi tjetër kryetari i Partisë për Prosperitet Demokratik dhe PDSH-s ishin VMRO-s dhe LSDM-s dhe përfaqësuesit e kryetarit shtetit, se ishte në patronazhin e kryetarit shtetit, zoti Trajkovski. Dhe aty shkojmë mëngjes, shohim askush nuk është në Villën Biljana, nuk del askush, ne ishim parët, kur pas neve erdhi PDSH-ja, presim që të dalin LSDM-ja dhe VMRO-ja, ato nuk dalin, dhe dikur nga përfaqësuesit e presidencës, zoti Trajkovski, doli dikush, tha nuk tunë më të bisedojnë, kjo punë është Partitë Maqedone s'duan më këtu japën fund, për shkak se ndodhi rasti i Karpallëkut, pasha ditë ka ndodhur rasti, ose një ditë para, tash mos më ka për fjalë, dhe ndodhi në skajin e Tetovës, djuhet prej banesë në banesë të mema, ashtu thoshin Maqedonët, unë kur pitan Tetovë thë s'ka gjë, po ato thoshin e kishin botë madhe të ndërkombëtarët, të lehtësuesit ndërkombëtar, dhe tha sot mbaron marrëveshja. Ne thamë si mund baroje, kur enden ne nuk i kemi, për sot i kemi lanë çështjet kryesore të bisedojmë, lufta është luftë. Po për ta ndalë çatë gjatëdhjetësat, lufta është ky dokument të cilët duhet merremi vesh ne 4 partitë politike, ne shqiptarët në bashkëpunim edhe me përfaqësuesit e UÇK-s, se përveç që ishin lehtësuesit të ne, partiut dhe letar që bashkëpunonin me ne dhe me Maqedonët, ndërkombëtarët po ashtu bashkëpunonin edhe me Ushtrinë Shërimtare Kombëtare, po ishte zoti Peter Fejt që bisedonte me liderin e UÇK-s, zoti Ali Ahmeti, në atë kohë. Dhe kjo ishte ajo që më jetë tavolinë përbashkët, po të jetë tavolinë e veçantë, po edhe ai ishte, domethënë, për gjithçka që bënim ne, informoi edhe ai nëpërmjet Peter Fejtit. Dhe Peter Fejti informonte lehtësuesit tjerë që ishin në Ohër nëpërmjet Peter Fejtit, Ali Ahmeti informonte. Domethënë, të gjitha bisedat shkoshin nëpërmjet këtyre 3 lehtësuesve, se Peter Fejti ishte përfaqësuesi i NATO-s. Dhe në atë periudhë, për shembull, ne nuk arritëm që t'i zgjidhim, thash çështjet i përmenda pak para dhe shumë çështje tjera. Dhe atëherë thanë se kjo punë ka mbaruar dhe më Maqedonë nuk duhet të vazhdojë. Dhe ne, kryetari jon, unë dhe antarë tjerë që kemi qenë të PPD-s, tentuam ta lishonim Villën Biljana, dhe dikush na doli zoti Pargju, tha ku shkoni? Po thamë ne nuk mund merremi vesh, ne jemi këtu për të marrë vesh për ta ndalë luftën. Maqedonët nuk janë të interesuar që ta bëjnë këtë gjë, që të vazhdojnë bisedat për ta ndalë. Ai tha nuk mund të lëvizni se kështu e kemi qëndrimin që sot marrëveshja duhet nënshkruhet. Ashtu siç është. Ashtu siç është, pa vazhdimin e kështu është qëndrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Unionit Evropian, NATO-s dhe gjithë të tjerëve, me kë dhe si janë konsultuar dhe çka kanë bë, tha duhet patjetër ta vendosim paqen në Maqedoni, ta ndalim luftën. Dhe ne kthehemi prapë. Dhe kur erdhi dokumenti të cilin veç më e kishim përgatitur mbas ditën, aty tan ditën ndetëm aty me Maqedonë nuk bisedum, vetëm më duket se një herë dolën përfaqësuesit e presidentit, ishte zoti Frshkovski dhe Vlado Popovski, VMRO-s ishte Dosta Dimovska, LSDM-s Branko Crvenkovski, e kështu me radhë, po ata nuk donin të bisedojnë me na. Ata na ditë më nuk vazhduan, vetëm u pam kur erdhi dokumenti i përgatitur gati në orët e pasdites vona se duhet nënshkruhet. Dhe duhet parafohet faktikisht. Faktikisht nga antarët duhet që ta parafoj unë dhe zoti Naser Zhiberi, unë nuk pranova që ta parafoj. Këtë e thamë për herë të parë dhe në opinion, edhe Naser Zhiberi nuk pranoj. Dhe mandej kryetari ka thirrë përfaqësues tjerë, e kanë nënshkruar ata, tash nuk duhet t'i përmendi emrat, dhe ta përmendin ato nëse duan, por edhe nënshkrujti kryetari dhe gjithë të tjerët dhe erdhën. Por ka një dallim.
Në pjesën e preambullës, marrëveshja e Ohrit shkruan: Maqedonia e popullit që jeton, e qytetarëve që jetojnë në Republikën e Maqedonisë. Kurse në pjesën normative tash pjesën normative në kushtetutë, po në pjesën normative të marrëveshjes së Ohrit, pra pjesë e preambullës, çështja e preambullës thot Maqedonia shtet i qytetarëve të barabartë që jetojnë në Maqedoni, pa marrë parasysh përkatësinë etnike. Nuk përmenden shqiptarët, por nuk përmenden as maqedonët. Të tjerët ne i kemi vendosur, se kanë qenë unë nuk jam kundër dhe nuk i mohoj turqit, bosnjakët, serbët, ku diun kush jetojnë në Maqedoni, nuk është me rëndësi, ne kemi punu edhe për ata në përpilimin e marrëveshjes së Ohrit dhe nuk kemi pas parasysh vetëm interesin e shqiptarëve, por kur do fitojnë shqiptarët të fitojnë edhe ata dhe kemi mbrojt edhe interesat e tyre. Maqedonët kanë mbrojt vetëm interesat e tyre, palës maqedone. Dhe në pjesën normative është ndarë dhe aty deri në fund nuk është shku, po ka qenë një kompromis se përveç gjuhës maqedone dhe alfabetit qirilik, në Maqedoni gjuhë zyrtare është edhe gjuha shqiptare, po mos përmende shqiptare se ishte një situatë shumë e rëndë. Ishte luftë dhe me insistimin e miqve ndërkombëtar. Këtë duhet ta themi të drejtën dhe realitetin, se sot e kësaj dite po përpiqen njerëz të me përpjekjen e madhe të ndërkombëtarëve dhe ne ishim miq edhe të amerikanëve dhe ne kemi partner strategjik amerikanët, ne nuk mund t'i refuzojmë se mos ish Amerika si Kosova sot, dhe ta kemi të qartë këtë punë dhe ne nuk do ishim. Po duke i pas parasysh, atëherë kemi pranuar që t'jetë gjuha e 20%, pa jo gjuha shqipe, s'ka tjetër. Përveç asaj. Nën kuptohet se gjuha shqipe ose shqiptarët janë mbi 20% atëherë në atë kohë në Republikën e Maqedonisë, do me thonë edhe gjuha shqipe është gjuhë zyrtare në marrëveshjen e Ohrit. Pas gjuhës, krahas gjuhës maqedone, jo pas. Mi po, kur u nënshkru marrëveshja e Ohrit, unë thash nuk e kam parafu, e kam parafu të tjerët, e kam nënshkru të tjerët, se unë isha i vetëdijshëm se kjo çështje nuk është mirë, se nëse lëshojmë pe dikun, atëherë do na detyrojnë që edhe ma të tjetë lëshojmë pe. Dhe kur erdhëm ne u kthym nga ajo, filluan do intelektual maqedonës ta kundërshtojnë marrëveshjen e Ohrit, siç ish kryetari i parlamentit Stojan Andov dhe shumë të tjerë. Dhe thanë ne nuk e pranojmë këtë marrëveshje për shkak se Maqedonia është e maqedonësve dhe jo e qytetarëve që jetojnë në Republikën e Maqedonisë. Dhe atëherë kompromisi që ka qenë për mua edhe i papranueshëm, po edhe për Partinë për Prosperitet Demokratik ka qenë i papranueshëm. Që shkruhet se Maqedonia edhe ai ndryshim është bërë në Shkup. Është bërë 2 javë pas marrëveshjes së Ohrit, është bërë në Shkup në një restorant diku lart nga Vodnaja dhe aty është ndryshuar pjesa e preambullës së marrëveshjes së Ohrit. Dhe thuhet se Maqedonia është e maqedonasve si dhe pjesë e popullit shqiptar, do me thonë ne nuk jemi njerëz autokton të këtij vendi, po jemi pjesë e popullit shqiptar që rastësisht jetojmë në Maqedoni, se kemi shtetin Shqipërinë. Fatkeqësisht kështu mund të interpretohet kjo. Kështu interpretohet dhe kështu e kanë interpretuar atëherë, të cilët ne ma nuk kishim fuqi për shkak se shumë faktorë u pajtuan me këtë. Bet vetëm Partia për Prosperitet Demokratik që nuk u fajtu, që më ne kemi pas kërcënime të shumta në për telefonata duke filluar nga deputetët e atëhershëm që ishin Kuvendit Republikan dhe kryesisë partisë. Kemi pas kryesia e partisë dhe deputetët kanë pas kërcënime të shumë llojshme pse Partia për Prosperitet Demokratik nuk e pranon kur gjithë tjerët e pranojnë. Është dashur të votohet. A ne kemi ditë se kjo do na sjell pasoja. Edhe mandej u bë kjo punë dhe shqiptarët u bën si pjesë e popullit shqiptar, e vendosën të tjerët dhe atë ne bëm edhe një apel tjetër. Se ne nuk do t'i votojmë amandamentet në ndryshimet kushtetuese që dalin nga marrëveshja e Ohrit, në parlament nuk do t'i votojmë, për shkak se ne nuk pajtohemi se do ishte patjetër t'i votojnë 4 partitë politike dhe ne madhnaja, dhe ne thamë se nuk do ta votojmë. Që thash parës, nuk e votojmë, po kërcënime kishte të shumë lloj-llojshme, po tash nuk do t'i përmendja ata. Dhe atëherë e mbaj mend si sot, në zyrën tonë, zyrat e Partisë për Prosperitet Demokratik të grupit parlamentar, të
Partisë për Prosperitet Demokratik, ka ardhur zoti Leroy dhe ka thënë shumë aptës. Çka kërkoni? Po ne i themi, u bë kjo, u bë marrëveshja orit, nuk u bën ato që ishin iniciativat tona për barazit plot. U bë ndryshimi i kushtetutës, i pjesës preambullës së kushtetutës, ku tashmë Maqedonia nuk është qytetarëve qytetarëve që jetojnë në Republikën e Maqedonisë, po është e popullit maqedonës, është e maqedonëve e maqedonasve, si dhe pjesë e popullit shqiptar, turk, rom, i ngjitën të tjerët turqë, rom, të tjerët gjithë që të neve të na barazojnë me ata. Ne unë thash nuk jam kundër as turqë, as romëve, as serbëve, as vleve. Po futemi ne jemi komuniteti i dytë jo shumicë në shtet. Komuniteti i parë mendoj, shqiptarët si popull jo shumicë. Janë Maqedonat që ishin atër shumicë dhe populli tjetër jo shumicë ishim ne shqiptarët. Tash na barazojnë me 2.000, me 3.000, me 5.000, me 5.000 njerëz. Edhe kjo, po sigurisht, edhe për ne kjo nuk ishte, po thash unë, çdo dialog ka dhe kompromise, por ne nuk bëm kompromise, në shkrujtën tjerët e bën, dhe kur ka ardhur zoti Leroy në grupin parlamentar të Partisë për Prosperitet Demokratik, janë dëshmitar 14 deputetët e atërshëm të PPD-s, dhe ka thënë se po, ama ju a pajtoni mbas shumë, mund të them edhe kërcënime, që kemi pas disa nga deputetët e PPD-s që ishim të pandëgjueshëm ndaj kësaj, dhe atëherë ka thënë po mirë, unë jam i gatshëm që juve t'u propozoj se shumë shpejt do ta legalizojmë Universitetin e Tetovës. Një breng shumë e madhe jona që na binte në zemër çdo herë. Dhe atëherë unë jam paraqit dhe kam thënë, dhe pas meje shumë të tjerë, po si do t'u besojmë nëse kjo gjë nuk ka diçka me shkrim. Zoti Leroy është paraqit zyrën e tij, aty pe telefonit në grupin parlamentar, dhe ka thënë ta përgatitni se së shpejti do të realizohet projekti i Universitetit Tetovës. Dhe letrën të cilën e ka pru zoti Leroy në zyrën e Partisë për Prosperitet, në zyrën e grupit parlamentar të PPD-s në Kuvendin Republikan, ku thotë dhe garantohet se së shpejti do të fillojnë bisedat për legalizimin dhe institucionalizimin e Universitetit të Tetovës. Dhe atë letër unë sot e kësaj dite e kam shpinë time. E kam originalin që kopje ka qenë parti, unë e kam. Dhe mandej kur u bë në vitin 2004 universiteti, unë e kam thënë në foltore në parlament se kjo është rezultat i një iniciative të PPD-s dhe një angazhimi të Partisë për Prosperitet Demokratik me përfaqësuesin e Unionit Evropian, zoti Leroy, që kanë dhënë garanca se do të bëhet, dhe mirë që e bën koalicioni LSDM BDI këtë, po kjo është frit i asaj i marrëveshjes së Ohrit. Është frit i asaj, por është angazhimi i PPD-s dhe askuj tjetër. Këtë e them me plot përgjegjësi, askuj tjetër. Përveç PPD-s, mandej, gjithë kanë merita. Edhe fakte të shkruara, keni fakte të shkruara nga zyra e Unionit Evropian në Shkup. Dhe unë i përshëndes gjithë të tjerët mandej, se dhe ne ishim pjesë e kuvendit, parlamentit, edhe unë kom qenë deputetat, e ka qenë zoti Ismet Ramadani i PPD-s, ka pas PDSH-s dhe të BDI-a si bartse, si pjesë e qeverisë, dhe unë i falenderoj edhe BDI-n, edhe LSDM-n, edhe gjithë të tjerët që votuan për legalizimin dhe institucionalizimin e Universitetit të Tetovës. Po unë e tregoj të drejtën dhe realitetin si ka nis kjo punë. Dhe kështu u bë. Asa i përket gjuhës, gjuha është zyrtare. Tash mund të thonë gjithçka dhe mund të shiqo. Drejtësia s'është matematik 1+1 bëjnë 2. Drejtësia është kush si e komenton. Por nëse e komentojsh drejt, mënyrë të paanshme, mënyrë juridike, gjuha shqipe është zyrtare. Bile mbas të asaj ka dalë edhe ligji për përdorimin e gjuhës. Edhe pse pak me vonesë, vitin 2000. Me vonesë, shumë çështje kanë ardhur me vonesë, se ne kemi pas edhe një propozim si Parti për Prosperitet Demokratik kur u mbyll marrëveshja e Ohrit dhe duheshe tash të votohen amandamentet në Kuvendin Republikan. Ne kemi bërë atëherë deri atëherë te ish ushtria shërbimtare kombëtare dhe përfaqësuesit e saj. Mos i dorëzoni të gjitha armët. Le t'i bjerë 33% të amandamenteve t'i kaloje parlamenti, se ishin 100% t'i zam amandamentet, 33% në t'i kaloje parlamenti, 33% dorëzoni armët.
Në t'i kaloj 33% që tjetër të parlamenteve, t'i dorëzoj 33% të armëve. Faktori ndërkombëtar kur i mlidhte. Le t'i bere edhe pjesën tjetër 33%, bën 99%, edhe 33% të armëve duhet të dorëzohen, se 1% ja lanë ushtrisë shlirimtare kombëtare. Do me thonë, i dajtën 3, ata e bën 99 dorëzohen, ne propozojmë si PPD, janë intervista legale që i kam dhënë unë atëherë, i kanë dhënë shumë PPD-s, pite kryetari deri te i fundit, te antari i fundit, këti kemi dhënë të intervista se kishim një kompaktësim brenda nesh. Edhe kryesis partisë, pra duke fillu kryetari, në kryetar, sekretari, grupi parlamentar, tjerët që ishin në përdeke, në ndek, strukturat ndryshme të cilët të mblidhshin për çdo ditë, sa shpe kërkonte nevoja, dhe nuk u bo, edhe kjo iniciative jona nuk u pranu, u dorëzu në armët 99%, para kohë, ajo nuk ish para kohë, ish si mbas marrëveshjes NATO me strukturat e UÇK-s, por ne kërkonim që ta detyrojmë komunitetin Maqedonas që t'i bere me 3 faza të ndajmë se t'i binë, se e dishim se ato përsëri dë ngesin, dhe e dini se shumë çështje janë zgjidhur mbas 10 viteve ose ka ende të pazgjidhura. Unë them se ka ende të pazgjidhura, për shkak të mos pasjes vullnetit politik nga ana maqedonase, ato ja tash mund të them lirisht, Maqedonët ende na shohin si ropë neve. Ne nuk jemi ma, ne jemi njerëz që kemi 3 universitete kryesore, po dhe shumë universitete private. Ne kemi me disa universitete, në cilat në kuadrës së saj kanë fakultete plot, dhe Maqedonët kanë, ne tash kemi njerëz shkollum, atëherë kishim ma pak shkollum. Do të pranojmë për shkak se ne studionim Prishtinë dhe në gjitha qendra tjera në Beograd, Zagreb, më shumë Zagreb, Ljubljanë, Sarajevo e kështu me radhë, Prishtina si kryesore, në Shkup ne nuk mund kaloshin studentët shqiptarë për shkak të mosdurimit të maqedonëve dhe shqiptarëve, dhe mezi duhet të jesh shumë talent dhe ku e di unë si po të kaloje nga 100% kaloje 10%, që s'ka mund t'i ndalin. Dhe kjo situatë e krijoi këtë punë që mos dëgjshmëria apo inatet të ndryshme, ku e di unë, nuk i di ato punë, se sikur të kishte ndodhur to, amandamentet që dilshin nga marrëveshja e Ohrit Moti do kishin kaluar. Ka ende edhe tash secili nga këndvështrimi i vet thotë është zyrtare, nuk është zyrtare. Del një kryetar shteti që ka qenë është zyrtare, se zoti Pendarovski që thotë se gjuha shqipe është gjuhë zyrtare, ai ka qenë pjesë e delegacionit në përpilimin e marrëveshjes së Ohrit në Ohër si këshilltari i zotit Trekosi, se ka punuar në zyrën e zotit Trekosi, kryetari i shtetit ka qenë. Zoti Trekoski. Ai ka qenë këshilltari politik i Zotit Trekoski, edhe ai e din mirë, edhe si kryetar shteti që ka qenë, e din prej atëherë se gjuha shqipe është zyrtare. Tani ti mund thush gjithçka, mund ta mohojsh, por ama këtu duhet ajo pa marrë parasysh ndarjet që i kanë partitë politike edhe të sotshme në konceptin ideologjike, koncepte tjera, po në këtë çështje duhet të jenë bashkë. Bisedohet për një çështje që është miratu, që është pru, është çështja e gjuhës. Unë nuk them se ne duhet merremi vetëm me gjuhën, po gjuha është e drejtë që na takon. Ne i kemi harruar duke na fut maqedonët edhe në kohën tonë, edhe në kohën më vonë, duke na fut në çështjet flamuri, gjuha dhe ku e di unë e lam ekonominë dhe i lam shqiptarët të varfëruar, për shkak se gjithë ekonominë kryesore maqedone e morën maqedonasit. Shqiptarëve në lanë pas një aksion në për ndërmarrjet të cilat janë ndërtuar me paret edhe të shqiptarëve. Gjitha të ndërmarrje janë ndërtuar me kontributin e qytetarëve të Republikës Maqedonisë, po aty bëjnë pjesë edhe shqiptarët. Tani, pas asaj periudhës luftës u krijua vitin 2002 u krijua edhe partia më e re, BDI-ja, asaj kohe, edhe PPD-ja vazhdoi të funksionojë, ju keni qenë edhe kryetar në disa periudha pas luftës. Po, deri 2011. Edhe tani ekziston një përshtypje se BDI-ja i mori të gjithë votuesit e PPD-s, sepse PPD-ja ra nga 20 e sa deputet ra në 2 apo 3. E tani me mandej 3 kishim 2006. Votuesit e PPD-s duket se shkuan te BDI-ja. A mund këtë aspekt ne ta quajmë BDI-n si një pasardhëse e PPD-s? A ka ashtu elemente që mund të quajmë se ose BDI-ja ka dalë nga PPD-ja i vjen? Përveç themeluesve kon fjalën.
të BDI-s, pjesa tjetër sikur nga PPD-ja ka ndalë. Si trup votues, po. Trupi votues është i gjithë i PPD-s, të cilët kalun në Bashkimin Demokratik për Integrim, dhe ajo u bë partia e parë, deri atëherë partia e parë, edhe pse ishim në disa kohë edhe në opozit, por kemi qenë partia e parë, as kemi qenë e mundur nga askush, nga PDSH-ja ose dikush tjetër, në vite sa kemi qenë ne në skenën politike, deri në daljen e Bashkimit Demokratik për Integrim, që doli si rezultat i konfliktit të vitit 2001. Pra, për shkak se ne e përkranim UÇK-n, dhe PPD-ja ka qenë para që e ka përkra edhe para faktorit ndërkombëtar, jo e mbani mend kur vishin ndërkombëtarët dhe thoshin se është organizatë terroriste dhe ne e kundërvinim edhe atyre se këta nuk janë organizatë terroriste, po janë organizatë luftarake e cila ka dalë që ta mbrojë popullin e vet për shkak të padrejtive që u bëhen shqiptarëve gjatë kësaj periudhe. Jo më komunizmin, as që po në kohën e pluralizmit politik përsëri kishin padrejti. Dhe ÇK-ja doli si rezultat i padyshmërisë apo mbylljes veshit të funksionarëve maqedonës. Ata i mbyllshin veshët për kërkesat dhe barazin tonë, dhe rezultati doli ky që doli edhe ne para ndërkombëtarëve, edhe para Sollanës, edhe para Robertsonit, të cilin kam marrë pjesë direkt në ato takime bashkë me kryetarin e partisë, po edhe me të tjerë, kam qenë prezent direkte në gjitha takimet, edhe me zotin Cook, edhe me zotin sekretari i jashtëm amerikan në kohën e Bill Clintonit. Holbrooku? Jo, me Iziu, me Tosharova e me shumë emra. Unë jam taku në parlament me Kukin, me atë edhe në parti, po edhe me Robertson dhe zotin Robertson dhe Sollani mi taku nuk e di sa herë. Dhe fillimisht ne kemi pas shumë rënd si Parti për Prosperitet Demokratik t'i bindim se ajo nuk është organizatë terroriste, po ato janë ndjem tanë. Ato janë mbi tanë që kanë dalë të mbrojnë pragun e derës vetë, për shkak se ma fillon të na sulmonin 4 anët jo populata maqedone, tash mos e ngatrojmë, politikanët maqedonës. Ata deshën për interesat e veta se tash nuk mund ta përzish popullin për shkak se populli nuk din çka i thot politikani dhe thot ashtu si do të sugjerojsh, si do sillet i pari të sillen gjithë të tjerë, dhe unë nuk i fajsoj maqedonët, po i fajsoj politikanët maqedonës të asaj periudhe. Dhe për shkak se ne e përkram ushtrinë çlirimtare kombëtare deri në fund, edhe brenda, edhe jashtë, edhe ndërkombëtarisht, edhe gjithkund. Dhe atëherë elektorati jonë tha, po mirë, tha, këto jënë për krahas të ushtrisë çlirimtare kombëtare, mbasi ato po në parti, haj mos na mundi të tjerët PDSH-s, hajde shkojmë ne të gjithë te BDI-ja, dhe ajo ka qenë që të fitoj BDI-ja, më ndahen votat në 3 parti dhe mos dash zoti që të fitoj PDSH-ja, që unë atëherë them se ka qenë parti që nuk i ka mbrojt interesat e shqiptarëve, them haftës, duken qartë të gjitha parametrat që i kanë përdorur ato, dhe pej sot mund të shohësh lirisht, mund t'i shohësh, dhe mbas asaj njerëzit e shohin se njëherë neve na bën si PPD-s, ne jemi tradhtar, ne jemi ku e di atë që kanë kombëtar, bukë kryp, ishin parolla të ndryshme të cilën e mashtronin popullatën, vetëm për ta larguar nga PPD, dhe atëherë elektorati i PPD-s e votoi me bindje, po edhe funksionarët PPD-s ka pas plot, të cilët e kanë votuar me bindje BDI-n për të qenë fitore, duke menduar se do përballet me pushtetin, me pjesën Maqedonën pushtet për të realizuar edhe çdo çështje që kanë mbet paralizuar. Tash nuk do të jemi nihilist. Unë nuk them se nuk janë realizuar, por nuk janë realizuar të gjitha të cilat janë premtuar. A është keq përdor pushtetin? Plot e kanë keq përdor. Që nuk duhet t'i mbroj ato, nuk duhet t'i mbroj, përgjegjësit duhet të përgjigjen, por ky shtet sikur që i bëjnë gabimet, i bëjnë shkeljet, askush kërkujt nuk i përgjigjet, kërkujt nuk i jep llogari. Mirë, po këtu hek përsëri populli i thjeshtë. Mund tani të kthehemi në këtë periudhën e sotme. Sot në qeveri është një koalicion tjetër, koalicioni Vlen, të cilët edhe tani pretendojnë që të bëhen edhe një parti. Edhe ato erdhën në qeveri në vitin 2024 dhe e dërguan BDI në opozit pas shumë vitesh, pas 20 vitesh. A mendoni se me këtë ndryshim që u bë, që BDI-ja shkoi në opozit dhe Vleni tani erdhi në pushtet, a ka ndonjë ndryshim rrënjësor apo si e shihni momentalisht skenën politike këtu te ne, jo vetëm me të drejtat e shqiptarëve, por përgjithësi shteti është në atë rrugën e duhur apo sikur përsëri ngecim dikund? Unë mund të them me plot përgjithësi
si ish politikan dhe njohës i mirë i këtyre çështjeve, mos ta lavdroj veten, duhet të jem më modest, por situata nuk është e mirë. Jo për fajin e shqiptarëve, ndoshta faji i shqiptarëve është diku tjetër, por Maqedonët fillon t'i kthehen këngës vjetër. Se Maqedonia është e Maqedonëve, Maqedonia nuk u takon kërkujt tjerët, ju tjerët mund të jetoni këtu, po do jetoni jo si të barabartë, po ashtu si do themi ne. Dhe përçarjet kanë tentu, si që i kanë bërë 94 kur e përçajtën Parti për Prosperitet Demokratik, fillon të përçajt edhe pasardhët e Zvlenit. Ju keni në Zvlen disa lider politik të cilët, apo funksionar politik të cilët fillon të mendojnë ndryshe nga partia, dikush don të bashkohet, dikush nuk don të bashkohet, dhash zoti le të bashkohen, se sa më të bashkuam shqiptarët, aq më shumë do ketë efekt punë e tyre. Dhe unë bashkimin çdo herë e preferoj, edhe pse unë mendoj se kur janë pyetje çështjet interesi kombëtar i përgjithshëm, pa marrë parasysh konceptet politike të cilat i kanë partitë politike, pa marrë parasysh ideologjitë, pa marrë parasysh punën, interesin partijak, duhet bërë shqiptarët bashkë për të përballu një elementi që quhet element Maqedonas në Republikën e Maqedonisë, që nuk do të na shohë si barabartë. Ju shihni kërcënimet e shumë ministrave Maqedonas, ja rastin që e bën shumë brutal. Pse unë të flas shqip, kur ministra thot unë nuk e mbroj gazetarin që ja ka bërë pyetje provokuese. Larg asaj. Po tash e akuzoj ministrin që thot unë në Maqedoni mund të flas vetëm maqedonisht dhe kush don të marrë vesh le të marrë. Jo, në Maqedoni gjuha zyrtare përveç maqedonisht është edhe gjuha shqipe dhe ti je i detyruar si institucion, ti je ministri, nuk je qytetar i thjesht. Ti patjetër nëse gazetari shqiptar të pyetën shqip, ti duhet gjejsh mënyrën për t'ja nëse nuk dush të flasësh shqip, edhe pse ai e din shqipen mirë. Unë e kam pas kolege 4 vite në parlament, ka qenë deputete bashkë me mu, po ne jemi të vëmëro... Ministri i Arsimit, ashtu? Ministri i Arsimit ka qenë deputete me mu në periudhën 2006-2008. Ishte përfaqësuese e vëmëro Partia Popullore Narodna, që i thëshin Lupçe Gërgjesi, që u nda prej... Mirë po ajo në atë kohë u bë edhe kryetare asaj partie pas një periudhe, dhe unë e njoh mirë. Unë e njoh mirë, 4 vite kemi qenë me njerë afër, kemi 5 ajo para, unë bas kam qenë, në ashtu kariket kanë qenë reshtat të rregullum, dhe unë e njoh mirë. Dhe nuk guxon mos i përgjigjet gazetarit. Nuk guxon mos e marrë vesh. Unë e kam të drejtën time që të flas gjuhë shqipe. Edhe në institucion kur shkruaj, unë shkruaj gjuhë shqipe, ti je patjetër si institucion ta përkthesh. Si do përkthesh? A do marrësh përkthys? A do e përkthesh vet? Ajo është çështje tjetër. Ajo është çështje që rregullohet brenda për brenda, po unë nuk e pëlqej ministri, do të tregohet si një Maqedone e madhe, e cila faktikisht me paraqitjen e saj në atë mënyrë në shmon shqiptarët. Dhe shqiptarët tu ku janë? Shqiptarët një zë duhet të kenë pa marrë parasysh a jenë pushtet në opozitë, se një parti do jetë pushtet, tjetra do jetë në opozitë. Dhe kështu është e rrugës, për shkak se opozita duhet të jetë korrigjuese e pushtetit. Dhe çdo lavdat për atë parti që do jetë në opozitë, që do jetë korrigjuese e mirëfillte e pushtetit, që edhe pushteti nuk do lejojë të gabojë. Edhe pushteti don të një gjatë tillë që mos gaboje, me po zëri që mos gaboje pushteti, flas tash konkretisht për shqiptarët, duhet të jetë opozita. Nuk është opozita vetëm për kritiku për gjitha çështjet. Ajo çështje që është e mirë lavdro, ajo që nuk është kritikohet deri në fund. Por unë shoh të shqiptarët as pozita, as opozita janë pak si të Këtë unë i ka kaplu derë të tjera, po asnjëra pa nuk është në nivelin e detyrës. Nuk thamë se s'punojnë, tash mos jemi ne ata që kritikojnë punën e çdo kujt. Unë nuk thamë gjithë punojnë, gjithë ato mendojnë se punojnë mirë. Edhe pushteti edhe opozita, por populli nga jashtë e shef se punët nuk shkojnë si duan. Tash shkohet në takime ndërkombëtare ku nuk merr pjesë asnjë shqiptar. Ku mundet bëj, po s'ka mund ndodhen kohën tonë, po. S'ka mund ndodhe në kohën 90-98 nuk ka mund ndodhe delegacioni i qeveritar shkoje pa shqiptar të takohet me. Edhe atëherë nuk kemi qenë antar, nuk kemi qenë kandidat për Unionin Evropian, por ka qenë Opsendi, Aja, Këshilli i Evropës, si përfaqësues, si vazhgues, si ato, po s'kan mund shkojnë vetë. Unë për shembull
kemi pas nga parlamenti kontakte me parlamentet tjera, po edhe qeveria ka pas me parlamentet të shumë, Gjermanisë, Belgjikës, Francës, veçaveç që kishim, po s'ka mund delegacion i Republikës Maqedonisë shkoje në delegacion pas një shqiptar. Ne këm shku Shtetet e Bashkuara të Amerikës me delegacionin e Republikës Maqedonisë, po kemi qenë dy shqiptar. Kam qenë në Gjermani, nuk e di sa herë, se kam qenë kryetari i grupit parlamentar për bashkëpunim mes parlamentit Republikës Maqedonisë dhe parlamentit të Bundestagu Gjerman. Me po, s'ka pas shqiptar, ku ka mund këtë delegacione dhe të me kam qenë me kryetarin e parlamentit, kam qenë me kryetar ndryshëm, ministrat kanë qenë me kryetarin e qeverisë. S'ka mund delegacion sot e shofu zotin Mickovski shkon pa antar shqiptar në delegacion për të bisedu për shumë çështje për kujt më shefën. Po këtu nuk mund edhe pozita ta bëje vetë këtë punë. Pozita, por këtu kemi një hall ne kemi një hall që hallin duhet ta zgjidhim. Nuk duhet luftojmë për pushtet. Se ta edhe pushteti thot, po nëse dal unë ato e hazër të vinë pushtet. Jo be, ne duhet jemi kush është pushtet, kush është në opozit, kush do vije nesër pushtet, duhet i caktojmë rregullat me shqiptarëve. A do jetë fituesi të shkojmë pushtet, a do jetë kjo, a do jetë ajo, është çështje tjetër që do bisedojmë në ndërmjet. Mos na udhëheqin të tjerat. Unë mendoj se ju e përmendet vitin 98 kur PPD-ja ka fitu, ka pasur më shumë deputet, mirë po nuk ka hyrë në qeveri me VMRO, sepse nuk ka pas kështu. Nuk i kemi pas partner strategjik, ideologjitë nuk janë bashkuar. Pse sot se ne bëjnë punë Partia Shqiptare? Unë mendoj se pse BD-ja tani insistonte që të hije në koalicion me VMRO në vitin 2024, kur paraprakisht kishte qenë me LSDM. BD-ja insiston thot fituesi me fituesin i cili rregull u prish. Se fitus edhe në zgjedhjet 2017-16, kur u mbajtë Zaevi, kur erdhi u prish, ajo marrëveshje u prish, se fitoi VMRO-ja, po u bë qeveria me LSDM. Për shkak se ashtu na tha dikush që e kemi partner strategjik, të cilët ne duhet patjetër që të kemi kontakte dhe komunikime se ata për kriminalitetin që u bën në Maqedoni nga ajo parti, nga ajo udhëheqësia e asaj partie, ata deshin që ata mos jenë. Ne kemi qenë dhe ne nuk kemi bërë zhurmë se kemi qenë në opozitë. Bile në opozitë kemi luajtur rolin më të mirë se sa në pozitë. Se në opozitë jam më i lirë, edhe për të folë, edhe për të korrigjuar, edhe për të pa gabimet. Dhe unë nuk e di pse interesi shumë i madh për qenë pushtet. Po s'du të jem, do jem 4 vite në opozitë. S'dupe, ta shoh veten ku jam. Ose tek e fundit s'doni me VMRO-n t'jeni. Po, ne për shembull nuk kemi dashur, edhe pse në vitin 98 VMRO-ja neve na ka ofruar. Në ka ofru dhe ka thënë PDSH, PPD, bashkëqeveri, do me thënë gjithë shqiptarët me VMRO DPMN. Kjo ka qenë propozim i VMRO DPMN-s, e ka pranuar Partia Demokratike Shqiptare që PPD-ja të jetë pjesë e qeverisë, 50-50, vende që u takojnë shqiptarëve danë 50-50. Ne nuk kemi pranuar. Nuk na ka josh pushteti, nuk na ka josh funksionet. Por neve na ka interesu çka mund bëjmë më shumë për interesin, se edhe për opozitë mund veprosh. Se ti duke i thonë gjërat që duhet, ti e korrigjosh dhe e detyrosh pushtetin që të punojë në ai drejtim. Edhe unë nuk e di pse unë mendoj se tani ndoshta edhe janë pajtuar dhe duhet, e ka marrë në qeveri janë to, le ta tregojnë punën, le të dëshmohen, populli do vendose pas nëse ka punu me ti votoje përsëri, nëse s'ka punu ti dënoje. Se populli din të mbështes, po din edhe të dënoje nëse nuk e respektojsh vullnetin dhe votën e tij. Sa i votën ta jep për ta përmirësu jetën e tij, për ta përmirësu situatën e tij, për ta përmirësu situatën në përgjithësi. Pa i din populli edhe të ndëshkoj. Neve na ka përkra si PPD, po erdhi momenti nuk na ka dëshku. Asnjëherë po na ndëshkoi një parti politike maqedone. Këtë nuk duhet ta lejojmë. Nuk duhet ta lejojmë këtë punë. Por në 98-a është pak më ndryshe se tani, për shkak se atë neve na ka ofruar VMRO-ja që të jemi pjesë e pushtetit, që ne nuk kemi pranuar të jemi me VMRO DPMN, duke e ditë mentalitetin, duke e ditë qëndrimin dhe duke i ditë vizionet e tyre. Se janë anti-shqiptare, në atë kohë ishin shumë anti-shqiptare, që edhe sot e kësaj dite ka individ të cilët dalin dhe shqiptarët dhe shqipen,
e kundërshtojnë deri në atë mënyrë që është kryetari i gjykatës kushtetuese. Po ti ne ke politikanë, zotnit merresh me politikë, ti e kryetari i gjykatës kushtetuese, ti dikush thot e ka propozu kjo përbërje. Ajo është propozim i Gjorgji Ivanovit, kryetarit të shtetit. E kam votu se duhet pa tjetër ta votesh. Kushdo që të të vije si propozimi kryetarit, vetëm në mënyrë procedurale ka lënë parlament. Por ama, aq njeri i prishet në kuptimin që një njeri do të vendose për çështjen shqiptare apo çështjet qytetare në Republikën e Maqedonisë. Po kush je ti? Ti mund të jesh kryetari i gjykatës kushtetuese dhe çdo respekt, por ama do veprosh si gjykatës, jo si politikan. Duket se kur i te kalon kompetencat që I ka te kaluar dhe atë bile shumë, unë nuk e di cila është iniciativa, kush merr iniciativë, unë nuk i di ato, ai nuk duhet jetë mati. Nuk ti nëse do të bësh politikan, dil zgjidhje, shkon në zgjedhje, shkon në një parti politike, bano antar partisë politike, do zgjidhesh deputet apo ministër apo ku e di unë çka do zgjidhesh, edhe do i thush qendrimet dhe tuja do i thush publikisht hapta ato qendrime politike. Ai thot nëse ka vendoset badenteri në gjykatën kushtetuese, atëherë më mirë mos kesh, por kush e ti të vendosis? Gjykata kushtetuese është rregull, ka çdo shtet. Gjykata kushtetuese e kontrollon shtetin, e kontrollon kryetarin e shtetit. Dhe ti tash do të pse vetëm e vetëm t'ja bëj qefin dikujt që i ka thonë ta bëje. E këtu shqiptarët duhet të jenë bashkë. Edhe unë tu shoh, unë tu pash, se edhe përfaqësuesit e Vlenit, dhe përfaqësuesit e BDI-s, dhe përfaqësuesit e partive tjera, Aleanca, ku e di unë kush, ishin një zër i kundër atij. Dhe këtu e kom pat piktakimin që e kanë pse përsëri jemi shqiptar. Përsëri jemi shqiptar, domethënë piktakimi jonë ka qenë se e kundërshtuam bashkë. S'mund t'i thush as Vlenit, as BDI-s se nuk e kundërshtojnë dhe partitë tjera, mos i mohojmë. Edhe pse janë bërë shumë parti edhe unë kam frikë se do dalin edhe tjera. Po tani, pasi jeni mirë, njohës e mirë i këtyre proceseve politike këtu te ne, si e shikoni gjendjen momentale te BDI-ja? BDI-ja tani është në opozit edhe sikur vazhdimisht kërkojnë nga BDI-ja që të reformohet, ato sikur neglizhonin për reforma, mbajtën një kongres në dhjetor të vitit të kaluar, bën disa ndryshime, ato duket sikur ishin vetëm kështu ndryshime kozmetike. A mendoni se BDI-ja ka kapacitete për të reformuar dhe për të rikthyer përsëri pas një periudhe të caktuar, përsëri dalë si fitimtare? Unë nuk i di punët mrena si rrjedhin dhe sa janë aktivistët tash matria, nuk i di dhe sa kanë mundësi që të aktivizohen, të reformohen. Ajo është çështje e brendshme një partie politike e cila zgjedh një kuadër, shkon me zgjedhje nga baza deri në lart për të zgjedhë deri në lart apo nga lart poshtë, duket se statuti i tyre është sekretari i zgjedhën, antarët e kryesisë atë kuve. Nuk e di tash, mos hyjnë ato çështje, por unë mendoj se shërbime ndryshme do bëjmë përpjekje për ta ndajtur BDI-n. Tash dëgjoj unë ka zërat pak kënaqur. Edhe atje, dhe unë mendoj se do ketë përpjekje që të bëjnë ndarje të re. Edhe unë besoj se do ta bëjnë. Shoh edhe disa dalin me paraqitje publike që thonë se do bëj parti politike, disa që kanë qenë atje në atë frontin janë dalë që Sela do bëj parti politike, Arben Taravari e fitoi të drejtën që ta mbaj emrin e partisë, nuk e di a ka drejt ankese më të tje, po e ndëgjoj Sela edhe ai do bëj një parti të re politike. Mendoj se do ketë edhe parti tjera, këndej Vleni do bashkohet, po ka pak kënaqësi brenda Vlenit. Edhe ku do bëhet ai bashkimi do dalin ende probleme tjera, se gjithkund jemi shqiptar, gjithkund kjo paraqitet se ne duam të gjithë jemi komandant. Ne nuk pranojmë një të parë. Ky sistemin vlen me dy kryetara, mendoni se mund të funksionojë? Unë nuk kam pa shumë shembuj të tillë. Ishte partia Guxom duket në Kosovë, nëse s'gaboj, pas daljes Vjosa Osmanit. Dhe ajo bo presidente, dhe unë atë njoh, unë nuk njoh parti tjera me dy kryetar. Dhash zoti kalofshi mi, por mendoj se me dy kryetar nuk mund bëhet partia. Ti je i bindet për atë punë. Rotacioni ndoshta do të ishte më i mirë.
Edhe ajo nuk është, se edhe rotacioni e bën punën e vetë. Ishim Federatë Jugoslave, ju e dini, mbas vdekjes Titos, jeni më i ri, po ndoshta i keni lexu, kishte një rotacion çka edhe përfaqësuesi i Kosovës u bë kryetar i shtetit, po kush e prit? Nuk e prit te kush, zoti Fadil Hoxha. Po nuk e prit te kush, për shkak se varet infrastruktura tjetër si është e vendosur. Policinë dhe ushtrinë e kontrolloshin serbët, gjithë, ati e kryetar shteti, komandant suprem i forcave të armatosura, ose i përfaqësuesi i Maqedonisë, ose përfaqësuesi. Ishte pa imagjinueshme dhe prandaj unë mendoj se me dy kryetar, vllazëzotje funksionon, unë do e shoh për herë të parë. Sa të guzosën e shoh se është si thatë ju parti e vogël dhe po edhe atje tash dalin një deputet pajtohet, tjetri s'pajtohet, me kandidimin, me mos kandidimin e zonjës Vjosa Osmani, kështu me radhë, që mendoj se edhe atje situata është tepër e rëndë, por te ne në duke parë nuk duket e rëndë, por te ne është situata e rëndë. Këshilla ime ishte, le të jetë kush jetë pushtet, le të jetë kush jetë në opozitë, përkrahemi njëri tjetrin. Punët e mira ti përkrahim, punët e këqija ti dënojmë. Nuk duhet t'ja anashkalojmë, por ama sot është vleni pushtet ta përkrahim. Por ama t'ja themi edhe tursh kur gabon. Por situata, përsëri do kthehemi me dy kryetar, unë nuk kam ndonjë përvojë, nuk kam pa edhe në shtete ku kam shku shumë shtete, kam pa shumë parti politike, kam vizitu shumë parti politike, kam bashkëpunu me shumë parti politike të djathta, se ne kemi qenë qendrës djathtë si Parti për Prosperitet Demokratik. Unë nuk e di vleni tash çfarë orientimi. Ashtu kanë deklaruar se të jenë të djathtë. Të djathtë mund të jenë, po nuk e di si do veprojnë, se për të qenë i djathtë ose i majt do ta kesh veprimin. Po, ajo vetëm deklarativisht. Deklarativisht, jo, të shqiptarët unë nuk shoh se ka ndonjë profilizim të Maqedonisë flas. Veç më Shqipëri duket e qartë. Ka profilizim partive politike se ka shteti shqiptar, shteti jam. Këtu te ne edhe partitë maqedone nuk janë profilizuar si duhet. Edhe pse LSDM është partia e majt për shkak se del nga Partia Komuniste. Prandaj quhet e majt. E qendrës majt apo e majt. E djathta për shkak se ka qenë antikomunizmi dhe qenë nga partia e djathta, unë shoh se VMRO bën plot veprime që janë majta. Majta. Varet për situatës, se dihet në botë ka djathta dhe të majta, ka liberale, ka tjera të fraksione që dalin, por këto janë kryesorët. Janë djathtë dhe të majtë. Dhe ai njëri mbron këtë interes, tjetri mbron atë interes. Bie pi pushteti, vin pushtet. Te ne duan ka 20 vite edhe bëhen sikur edhe me njërin edhe si e do situata ashtu bëhen, si ato kameleonët që ama problemi është se i uroj bashkim vlenit, inshallah del për hajër, por pak si do të jetë më e vështirë në teren. Më e vështirë do jetë se për herë të parë bëhet një parti me dy kryetarë të cilët nuk e kanë parë njerëzit. Nuk e dim si do funksionoje, nuk e dim a do jetë në shkrimi i lidhur apo do jetë brenda tyre do një pajtueshmëri që një vjet unë, një vjet ti, mund të ketë edhe të tilla. Por gjithsesi nëse funksionon mirë, ajo do të jetë një risi shumë e mirë për demokracinë tonë. Do jetë risi edhe risi që e kanë bë para, që e kanë bë partitë që u bashkuan vlen. Ajo do jetë nëse funksionon mirë. Po të shqiptarët është pa problem. Në fund kisha edhe një pyetje tjetër që ndoshta s'ka të bëjë shumë me politikën. Ju jeni njohur në Tetov si ish kryetari i klubit të futbollit Shkëndija dhe që keni arritur që për herë të parë atë klub të futbollit ta inkuadroni në ligën e parë. Por sot pas shumë vitesh ajo ka arritur disa rezultate shumë kështu edhe në sferën ndërkombëtare. Sa ju bën kjo, domethënë që jeni të kënaqur që jeni edhe ju pjesë e historikut të këtij klubi? Po, unë jam shumë krenar për atë kontribut që e kam dhënë Shkëndij, por të gjithë ata të cilët e kanë udhëheq Shkëndijin me vite, se Shkëndija është bërë shumë herët edhe në kohën e Jugosllavisë, me intelektualet, me sport dashësit, ma shumë, por kanë qenë edhe intelektuale dhe sport dashës, që e kanë kriju Shkëndijin për t'u inkuadru lojtarët shqiptar, 3 shqiptar, për shkak se Luboteni dhe Teteksi ishin 2 ekipe tetovare, të cilët nuk i afronin dhe i largonin shqiptarët. Dhe atër vitet 80-ta, sportdashët shqiptare bëjnë
me në kryes zoti Mitat Emini dhe Xhemaludin Abbas, edhe shumë të tjeri, në sport dashës që e kanë dash tash, nuk i mbaj mend të gjithë emrat, e kanë bërë Shkëndijin si qerdhe ku të trajnohen të rinj shqiptar. Dhe mandej e mbylli sistemi komunist, e shkatroi përsëri Shkëndijin dhe u themelu pas pavarësisë, dhe aty një kontribut të madh mund të them që e tham gjithkund. Po du ta them edhe sot, ka një kontribut madh zoti Abil Bexheti, doktor Abil Bexheti, që ka dhënë një kontribut madh, dhe ai më ka thirrë mua në Shkëndijë, dhe kemi udhëheq Shkëndijin. Unë e kam marrë në ligën e tretë. Dhe për 3 vite kemi shku në ligën e parë. Domethënë, 2 vite në adesht, prej ligës tretë që jemi ligën e parë, vitin e ardhshëm prej ligës dytë në ligën e parë dhe 1 vjet e kam udhëheq në ligën e parë. Dhe kur hini Shkëndija në ligën e parë, unë e realizova atë që e premtova, thashë do të Shkëndija një ditë do luaj me Barcelonën. Domethënë do luaj në skenën ndërkombëtare dhe ajo u bë. Falë të gjithëve ata të cilët edhe më tutje. Por Shkëndijin, unë vetëm një dallim kemi me ata që udhëheqin dhe që e kam udhëhequr unë Shkëndijin e kam parapasit parët tanë, që i përmenda se Shkëndija duhet të jetë ekipi shqiptarëve dhe askush tjetër. Për shkak se maqedonët kanë pas ekipe sa dush të tjera që të lozit që nuk i kanë pranuar shqiptarët. Ne nuk duhet jemi kundër atyre, por nuk jam i thari asaj që sport mos përzihen, po Shkëndija duhet të jetë, se Shkëndija është ambasadori shqiptar. Kuptoj. Në sport ambasadori shqiptarëve, kanë tentuar shumë ekipe tjera që unë në kohën time kur isha Shkëndijë, dilte Fortuna e Shkupit, Shkëndija Raqinës dhe i lutsha si vëllezër. Mos konkuroni, se ne jemi Tetov. Tetova është qendra e zhvillimeve të ndryshme, edhe sporti duhet të jenë Tetov. Për shembull, unë nuk du të nënvlerësoj një Katunt apo po nuk mund t'i barazohet me një qytet. Shkëndija ka pas ka 10.000 tifoz, Biljash ka pas ka 5.000 tifoz, Shkëndija Tetovës. Dhe unë mendoj se Shkëndija përsëri duhet të jetë e qytetarëve dhe ekipi duhet të jetë shqiptar. Për shkak se nuk duhet të jetë i përzim, se unë kam pas dënime tashpra dhe tranda kur e kam udhëheq Shkëndijin, se nuk e kam pas ekipin dhe mu më kanë thënë, merri 2 lojtarë Maqedonës, asnjëherë. Merri një zavendës trajner Maqedonës, asnjëherë. Unë e bëna një ekip Shkëndijin që të përfaqësohen gjithë treva shqiptare, Maqedoni, Kosovë, Shqipëri, po bile edhe Luginës. Ka pas lojtarë nga të gjitha trevat që bëm një reprezentacion shqiptar në Tetov. Një mini reprezentacion shqiptar në Tetov, pas një lojtar tjerë të huaj. Dhe unë kisha sugjeru që edhe funksionarët dhe udhëheqësit që e udhëheqin, Shkëndijin sa më shumë të arrujnë nga të ujtë. Se Shkëndija është bë, mund të them edhe, si e bë lufta 2001 me Gjak, edhe Shkëndija me Gjak është bë. Me torturat ndryshme. Si u bë universiteti që ashtu është bë Shkëndija. Prandaj Shkëndija nuk duhet të lehet anash dhe të lehet dikuj tjetër. Nuk duhet Shkëndijë të sundoj dikush tjetër. Në Shkëndijë nuk duhet të jetë pjesë dikush tjetër, por duhet të jetë ai. Nuk i ndalohet kërkuj që të vijë, po edhe në Shkëndijë, në ekipin e trajnimit të tri, të merr ti trajno, mos u bën, po ekipi duhet të jetë ai që duhet të jetë, për shkak se ne kemi shigjë politika e ka krijuar atë ndek. Në ndek kur luajnë ndeshjet mes maqedonëve dhe shqiptarëve, njëri thot disa flasin për kundër shqiptarëve, disa kundër maqedonëve, ne nuk mund, edhe tash në Shkëndijë të luajnë 2 maqedonët o thirrin ballistët i dini që i kanë pro shqiptare. Do luajnë Vardar një 2 shqiptar që e forcojnë si vjet Vardarin do me çdo kusht ta bëjnë, atë bën qeveria. E bën qeveria, kur thom qeveria, nuk e bën qeveria, po në dirigjimin e asaj, do shtë edhe nuk është ashtu, po unë mendoj se është ashtu. Edhe të luajnë 2 shqiptare të thirin komiti, parola anti-shqiptare. Ne nuk i krimi, para duhet krijoj politika dhe është rënd të krijohet kjo punë, se politikanët i ndajnë njerëzit. Shqiptarët shumë më pak kanë kontribut në ndamjen e qytetarëve, se sa që kanë maqedonët kontribut në ndamjen e qytetarëve, se ata duke i mohu, duke i sharë, duke i fy shqiptarët fitojnë votat e maqedonët. Ne shqiptarët kur njëherë nuk i fitojnë votat duke i sharë maqedonët. Kjo është dallimi mes maqedonëve dhe shqiptarëve. Shqiptarët i kanë marrë duke dalë me projekte, pa projekte, që ato që i kanë, me platformë,
kjo platformë, ky projekt, ky vizion, kjo ardhmëri, kështu i kanë marrë. Jo duke i nënshmu dhe ku i qanë Macedon. Macedon, sa ma kesh që flasin për shqiptarët, ajo parti politike Macedoni i fiton zgjedhjet që nuk është shembull të shqiptarët. Kuptoj. Zotëri Veseli, unë ju falenderoj shumë për këtë bisedë kaq të hapur dhe kaq të sinqertë dhe njëkohësisht edhe ju falenderoj për kohën që ndatë që të jeni pjesë e misionit tonë. Faleminderit e ju për thirrjen, faleminderit për bashkëbisedimin, u pafshim radhë tjera. Faleminderit gjithsesi.